Megjithëse COVID-19 e përhapet kryesisht nëpërmjet ajrit, pandemia ka sjellë ndërgjegjësi më të madh për sipërfaqet e prekura nga shumë njerëz. Mjeku Brian Wind ka qenë i shqetësuar prej kohësh nga fakti që njerëzit përdorin të njëjtat stirolapsa në spitale dhe dhomat e pritjes për vizitat. They're given a pen on a chain with a clipboard or out of a basket. U jepet një stirolaps që ka përdorur ndoshta çdo pacient tjetër i sëmurë, thot Dr. Wind. A i shpiku një pajisje që dezinfekton stirolapsat me rreze ultraviolet për para se t'i marrin pacientët. It unravels the DNA and RNA of the... Shkatron kodin genetik të bakterjeve apo virusit. Stirolapsi i përdorur vendoset lartë, çdo anë e tij bombardohet me rreze. Pajisja jep një stirolaps të pastër si pajisjet për letrat e duarve. Just like a paper towel dispenser. Shpikja u nënshtrua provave klinike. They found it was 99.9. Konstatuan se është 99.9% efikase ndaj mikrobeve të zakonshme që gjenden tek instrumentat muzikore, thot zoti Wind. Dr. Wind shpreson që pajisja do të përdoret në shkolla, aeroporte dhe kudo ku përdoren stirolapsa. Ndërkaq Alex Horvath u përqendrua tek një tjetër objekt që përhap mikrobet, dorezat e dyrve. I was constantly repelled. I shmangesha vazhdimisht prekjes së dorezave të dyrve, veçanërisht në tualetet e mbigarkuara, thot zoti Horvath. Ndërsa studionte në Institutin Federal Zviceran të Teknologjisë, ai shpiku një dorezë dere me bateri që dezinfektohet vetë pas çdo përdorimi. So when you engage the door handle, pasi ke përdorur dorezën, një unazë pastron të gjithë sipërfaqen e saj. Është me veti magnetike, thot zoti Horvath. Unaza përmban një sfungjer antibakterial. Me pandeminë, shpikësit po kërkojnë gjithnjë më shumë për mënyrat se si njerëzit të ndërveprojnë me njëri tjetrin, por duke u ruajtur nga infeksionet.